ti mosh këtë të sendash, nuk është as të drejtat e fundore. Do të apo i përzin atje sindikata, minatorët. Po. Këtë gabimin që po bojnë, që po i përzin temat, është habit në vedijen e tyre. Si që tema është, e ta du të adin zdo kush, veç e ta, minatorët, zdo kush në Kosovë, edhe opozita, tema është. Parlamenti Kosovës kanë gjerë një leqë, edhe ka shpal trepqen kompani publike të Kosovës. Po. Pronar është të tërash parlamenti. Po, po. Ligi i zdo gjëndre, unë falë, qeveria zbaton, qeveria zbaton në emër parlamentit, që parlamenti kanë gjerë ligjin. Po. Qka është ashtë i këto? Statuti, qka është statuti që po bojmë na? Statuti është kushti juridik, mu regjistru kompanija, pa hala është ka trepq. Hala është në AKP, rrallë. Jo, hala është ka, jo, është në AKP së është, trepqa se egzistën mos, onë gjerë një leqë, e vjetra nuk vlenë mos, e ligjirije ka shti normën e re, e vjetra nuk vlenë, e reja s'ka ndohet, pa s'ka trepq ishë. S'ka trepq ishë. Edhe statuti është mundësia me regjistru një kompani, me emën trepqa, me asetet veta, bazë të ligjit në Kosovë, si kompani të Kosovës, edhe me bloku këta është gabim, jenë të bo gabim, platë njështë, nuk jenë ka dinë qëka është në pytje. Misë një qështë politikisht të motivume? Jo, qështja drejtëve të punëtorë është qështje përjeshme, mu zhjetë në zdo etapë, mund të azhjesh me leqë, mund të azhjesh me një vendim, me një nënë, me një diqka, me qëka... A ta përkojnë statut, kërë misë, që është diqka si skandohat njerë? Statuti i kompanis është një sen tjetër, nuk është e shqyqoni, statuti i punëtorit, statuti i kompanis e tërshant. E qartë? Ta e nga i përzin punët. Po na i kemi dhonë aksione punëtorve. I kanë përfasus në bërë. Por ata janë të bënë i gabim, nuk bënë me vanu aprovimin e statutit trepqës. Për shembull, partitë politike në parlament janë shumë gabim nëse vonojnë një minutë, jo një orë, një ditë. Ata duhet ta vendosin sa më shpejt në parlament, ta votojnë sepse mundsojnë regjistrimin e një kompanije si të Kosovës, e cila nuk ekziston sot. Sot s'kem trepqësh. E vërtet që minira jone, ato pasonit janë, po janë pas statut një gjorë. Vetëm statuti u amuncon regjistrimin e kompanisë, vetëm statuti amuncon operimin e kompanisë bas ligjit edhe ekziston trepqa. Janë të evanu gabim edhe tëna kush do që është pjesë e vonejeshës, është i punu kunder Kosovës fatkesisht. Edhe mos të bojnë tonë ma gjatë janë gabim, vëton e shpejt statutin, që një ka vënoni trepqen.